Nuk është askujt kjo botë. Askush nuk e ka zotruar e nuk do ta zotroj kur. Motra dhe vlezër, kujdesuni që kombi jon të rritet nëpërmjet virtytit. Secili nga ne e ka detyrë të kontribuojë për të frenuar mpakjen e kombit. Po paksohemi dita ditës. Ne që kemi qenë një nga popujt në moshën më të re në Europë, po plakemi me ritme shumë të shpejta. Pse duhet të zgjedhim rrugën më të lehtë braktisjen e vendit, në vend të qëndrimit këtu dhe të forcimit të kombit ton? Të lindin fëmijët këtu, të rrisim këtu në vendin ton si qytetar me virtyte dhe të dorës së parë, në vend që t'i qojmë si qytetar të dorës së dytë në përbot. Familia është bërthama e çdo shoqërie. Ta forcojmë atë ashtu siç e kemi traditën tonë të shkëlqyer.